Kjo është magazina informative 21 Live News, përshëndetje. Në fillim, disa lajme shkurt. Pushteti lokal i Prishtinës humbi 1.600.000 euro në kontest gjyqësor me qytetarin Sahit Shalën, i cili përmes një padije civile kishte kërkuar kompenzim material lidhur me ngastrën e shfronsuar. Zëdhënësja e komunës së Prishtinës, Fitore Pacolli, tha se kontesti gjyqësor ka qenë i natyrës juridike civile, ku paditësi si fillimisht ka kërkuar që ngastra e shfronsuar t'i kompenzohet për mes ndrimit tokë me tokë, ndërsa më vonë për mes padis ka kërkuar kompenzim material lidur me ngastrën e shfronsuar. Policia e Kosovës bën të ditur se ka arrestuar 3 të dyshuar për kontrabandim të imigrantve në shtete perëndimore dhe për falsifikim të dokumenteve. Operacioni u zhvillua në 3 lokacione, në Gjakov dhe në Deçan. Që të 3 të dyshuarit janë shtetas shqiptar, të cilët në bashkëpunim edhe me të dyshuar nga Serbia u rrezikuan jetën qytetarëve kosovar për përfitim material të kundërligjshëm. 3 persona u arrestuan nga policia e Kosovës në ndyshimin se kanë vjedhur letër me vlerë 28.320 euro nga depoja e një firme në Veternik. Të dyshuarit pas marrjes në pyetje u dërguan në ndalim policor. Ish deputeti i Kosovës Gani Geci qëlloi për vdekje Rushdi Shaqirin nga Baksi i Skënderajt. Viktima e cila u qëllua me 9 plumba në qendër të qytetit ndroi jetë në spitalin e kësaj komune. Dora si Gani Geci nuk ju dërzua polici, sipas familjarve ai u largua jashtë vendit dhe nuk do të paraqitet para drejtësisë derisa ta ndjej veten të sigurt. Kronika është duke u përgatitur dhe ne do ta transmetojmë sapo ajo të jetë gati. Ndërkohë Rushdi Shaqiri është varrosur sot në orën 17 në fshatin e tij Baks. Ceremoninë e varrimit e ka përcjellur gazetari ynë Arton Mulliçi, me të cilin do të lidhemi me telefon. Përshëndetje, para pak qastësh ka përfunduar ceremonia e varrimit të Rushdi Shaqirit, personit të vrarë një ditë më parë në Skënderaj. Qytetarë të shumë nga Drenisa, por edhe nga pjesë të tjera të Kosovës, kanë marrë pjesë në varrimin e Rushdi Shaqirit. Familjarët, por edhe bashkëluftëtarët e Rushdi Shaqirit, thanë se vepra dhe ajo që ai ka bërë për Kosovën do të mbetet e paharruar, ndërkohë që ish komandanti i UÇK-s për zonën ku ka operuar gjatë luftës Rushdi Shaqiri, i cili ishte edhe veterani luftës UÇK-s, tha që ai ka dhënë shumë për Kosovën, ndërkohë që gjithë ata që morën fjalën në këtë ceremoni të varrimit u bën thirrje organeve të drejtësisë që të bëjnë gjithçka që është e mundur për kapjen sa më të shpejtë të autorit dhe dhënien e dënimit të merituar. Arton, nëse nuk keni edhe diçka për të shtuar lidhur me këtë ceremoni varrimi, unë të falenderoj për këtë paraqitje dhe për këto informacione. Gushllime familjes Shaqiri ka dërguar sot organizata e veteranëve të luftës ish ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ata kanë gushlluar familjen Shaqiri për humbjen e birit të tyre duke shpresuar që rastet të tilla të mos përsëriten. Organizata e veteranëve të luftës UÇK-s shprehet e shqetësuar thellë me vrasjen e mbrëmshme në Skënderaj të veteranit të luftës UÇK-s Rushdi Shaqiri. Përmes një komunikate për shtyp, kjo organizatë ka cilësuar këtë vrasje si një akt qyçar, ndërsa edhe kanë kërkuar prej organeve të drejtësisë që të jenë në nivelin më të lartë të detyrës për zbardhjen e rastit, kapjen e autorit dhe vënjen e tij para drejtësisë. Raportet ndërmjet Gani Gecit e Rushdi Shaqirit kishin nisur të ashpërsohen më 25 korrek, me që doli një lajm se ky i fundit kishte gisht në atentatin kundër Gecit. Në këtë çështje u përfshi edhe një medium në Prishtinë i cili kishte lajmëruar se po kërcënohet nga një rapal. Policia u mbajt larg kësaj çështje sepse palët vendosën kështu. Një shkrim i botuar 10 ditë më parë në një gazetë në Prishtinë po del të jetë piknisjet e lasheve ndërmjet Rushdi Shaqirit dhe Gani Gecit. Geci, i cili ishte i dyshuar i kryesor për vrasjen e Shaqirit, në bazë të këtij shkrimi del të ketë shpëtuar një atentati në të cilin, siç shkruan gazeta, ka pas dorë në një formë edhe Shaqiri. Për këtë shkrim, gazetari ishte kërcënuar disa herë, sa që i është drejtuar edhe asociacionit të gazetarve. Gazetari që e bëri këtë shkrim ka refuzuar të komentojë ngjarjet dhe kërcënimet që janë bërë nga Shaqiri, ndërsa policia është lënë jashtë loje në këtë rast, si nga gazetari, po ashtu edhe nga mediumi. Në shkrimin e botuar më 25 korrik thuhet se Rushdi Shaqiri është nipi Sabit Gecit, ndërsa citohet një raport i NATO-s, ku ai përmendet si pjesëtar i një grupi të dyshuar për vrasjet politike të pas luftës.
Si që mësohet pas një vizite që i është bërë gazetarit në redaksin e këti mediumi, a i është detyruar të marrë në telefon nga Nigecin dhe t'ja kaloj të ndjerit. Prej këtu besohet se janë theluar të lashët mes të dyve dhe janë shkëmbyrë fjalë të rënda. Ky verzioni motivit të vrasjes nuk është konfirmuar ende tek familja Shaqiri, dërsa vet Gani Geci ka përshkruar këto detaje në një intervistë që ka dhënë të Hënën Vonë pas vrasjes. Madje as gazetari, siç mësohet, nuk ka paraqitur këtë dëshmi në polici. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës thotë të jetë njoftuar për këto kërcënime ndaj gazetarit dhe se u ka rekomanduar palëve të këtij konflikti që t'i drejtohen organeve të rendit. Tani juftoj të ndishni kronikën e paralajmruar në fillim të këti edicionit që ka të bëj rreth vrasjes Rushdi Shaqirit, cilën e ka përgatitur kolegja Fitora Ademi. Familja Shaqiri nga Baksi Skënderajt ka hap të pame, po e vajtojnë humbjen e djalit të tyre Rushdiut i cili u vratë të hënën brëm në sheshin e qytezës. Kolonat të gjatë të makinave ishin parkuar skaj rrugës për në shtëpinë e familjes Shaqiri, ku njerëzit po shkonin për kryeshëndosh. Nga mërzia dhe të prekur nga kjo tragedi, familjarët u arsyetuan se zuan të flasin për mediat rreth vrasjes së Rushdiut. Rushdiu është vrarë në kafeterinë Qosh në Skënderaj pas një zënke që dyshohet se kishte me Gani Gecin. Familia e këtij të fundit nga Laushë e Skënderaj ndërka që jep verzionin e saj të ngjarjes së mbrëmshme. Aty Gani ka qenë një kafe, ka qenë vetëm, ka qenë një kafe ty pini kafe, aty kanë ardhur një 17-10 vjet, unë tash nuk më vlet më shumë, më pak, ka qenë një ekip që kanë shkuar aty mbrapa bashkë me ndjerin dhe ka pas fjalë aty, fybje, thuhet që ka fyje, ka shoh, ka ndjerë volën, ka tentuar me ndjer, edhe Gani ka qenë vetëm, ata kanë qenë një ekip. Mirë po jashtë kamerave, familja Shaqiri nuk e mbështet këtë version të gecëve. Njëri prej të afërmeve të të ndjerit shpjegoj për televizionin ton se Rushdiu në kohën e incidentit nuk ishte veti djeti si që pretendon Fadil Geci. Si pas ti, Rushdiu në kohën e tragedis sa po kishte përcjell bashkëshortën dhe se si shte i shoqëruar nga askush. Në anën tjetër, në qendrën për mjekësi familjare të Skënderajt, shpjegojnë se ndjeri kishte plak të rënda kur është sjellë në këtë institucion shëndetësor. Po dje pas dite rreth orës 18:45 është ardhur pacienti me plak të rënda në pothuajse në gjithë trupin e tij, plak kanë qenë nga orë mëzjari. Është pranuar në njësinë e emergjencës këtu në kuadër të ÇKMF-s dhe është pas reanimimit është përcjellur për në spitalin rajonal në Mitrovic bashkë me ekipin mjekësor. Dikun kanë qenë 8 ose 9 plagë në trupin e tij. Vllai të dyshuarit për këtë vrasje Fadili thot se Ganiu mund të ketë ikur jashtë Kosovës, me që në pasaport kishte vizë valide për të udhëtuar në vendet e Schengenit. Policia e Kosovës thot të ketë kërkuar ish deputeti e legislaturës së tretë të Kosovës Gani Gecin, por që ende nuk e ka gjetur. Në cilësinë e dëshmitarve janë intervistuar disa persona, kryesisht njerëz që kanë qenë të pranishëm në kohën e incidentit në kafeterinë në Qosh. Familja Shaqiri jashtë kamerave thot se i din arsyet dhe motivet e kësaj tragedie, por nuk duan t'i shpalosin në opinion. Misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë bën të ditur se nuk është duke u marrë me rastin e vrasjes së Rushdi Shaqirit në Skënderaj. Zëdhënësi i këtij misioni, Miguel Carvalho de Faria, ka thënë për mediat se me këtë rast po merret policia e Kosovës. Sipas tij, kështu qëndrojnë punët tani, ndërsa nuk dihet nëse do të ndryshojë në të ardhmen. I dyshuari kryesor për vrasjen e Rushdi Shaqirit ka thënë për mediat mbrëm vonë se do të dorëzohej tek organet kompetente të Eulexit, por jo tek ato kosovare. Kjo kërkesë e tij ishte bërë me kusht që misioni evropian të merrte përsipër edhe trajtimin e incidentit të mbrëmshëm në Skënderaj ku nga plagët e marra vdiq Rushdi Shaqiri. Gani Gecin e ka përmendur sot edhe ministri në detyri punve të brendshme të Kosovës Bajram Recepi, si që raportohet, ka pranuar se ka marrë një porosi telefonike rreth një vit më parë nga Gani Geci, i cili ishte ankuar për disa kërcënime që po i bëhen një antari të familjes së tij të ngushtë. Ministri në detyrë
i tha portalit Index Online se ky kërcënim lidhej me djalin e Ganiut. Nuk e di a ka qenë me SMS, a me telefon, kur kanë qenë disa çrregullime me studentëve në rektorat. E di që ka pas thënë që djalin e kam të rrezikuar, unë e kam përcjell në polici atë shqetësim, ka thënë Recepi. Ky medium ka shkruar se në mars të vitit të kaluar, Gani Geci i ka shkruar Bajram Recepit se djali i tij, i cili vjen studimet në degën e arkitekturës në Universitetin e Prishtinës, është duke u përcjell nga një grup kriminalësh i kërkuar nga drejtësia. Në këtë SMS, Geci i kërkon të ministrit Recepit që t'i ofrojë mbrojtje adekuate djalit të tij, që thoshte se është i kërcënuar. Një i dyshuar tjetër për vrasje është liruar të mbrohet në liri. Fjala është për të miturin që dyshohet se vrau një ish nxënës të shkollës e Minduraku në janar të këtij viti. Ai do të mbrohet në liri pasi që kështu ka vendosur kolegji penal për të miturit i gjykatës së apelit. Ai dyshohet se në janar të këtij viti afër shkollës e Minduraku në Prishtinë, në bashkëryerje me një person tjetër, ka privuar nga jeta një 14 vjeçar. Vendimi u mor në bazë të ankesës së mbrojtësit të këtij të mituri kundër akt vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë, njofton zyra për informim e gjykatës së apelit. Ai ishte paraburgosur në janar të këtij viti dhe më pas ju kishte vazhduar paraburgimi edhe 3 herë. Gjykata e apelit gjeti se i pandehuri nuk mund të mbahet në para burgim për shkak se prokuroria nuk i ka kryer hetimet brenda afatit të caktuar ligjor dhe se nuk është respektuar parimi themelor i drejtësisë, interesi më i mirë për të miturit. Familjarët e 27 viktimave të masakrës në Tërnjet të Suharekës kanë hequr dorë nga procedurat e mëtejme gjyqësore për ndjekjen e dy oficerve serb në gjykatat e Serbisë. Kjo për shkak të, siç thuhet në një njoftim të tyre, se kryetarja e trupit gjykues Marijana Ilić u ka përjashtuar mundësinë e mbrojtjes me avokat nga Kosova. Këto familje të Tërnjes akuzojnë dy oficer Rajko Kozlina dhe Pavle Gavriolović se janë përgjegjës për vrasjen e 27 civilve, kryesisht gra, fëmijë dhe pleq të këtij fshati më 25 mars të vitit 1999. Familjet e viktimave kanë njoftuar kryetaren e departamentit për krime lufte në Beograd se nuk do të marrin pjesë në procedurat e mëtejme përderisa të mos qarohet përjashtimi i avokatëve nga Kosova. Për këtë bllokadë gjyqësorit serb ka reaguar edhe Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë, i cili përmes një komunikate ka kujtuar gjyqësorin se po shkel standardet rreth përfaqësimit të viktimave civile të luftës në Kosovë në lëndët e krimeve të luftës. Në këtë fushë veprim, sipas kësaj organizate, të dëmtuarit nga Kosova mund të përfaqësohen nga avokatët kosovar para gjykatave në Serbi, andaj e quajnë vendimin e gjykatës serbe si të pabazuar në arsye juridike. Vendimet e qeverisë në largim dhe punësimet në administratën e shtetit kanë qenë shkak që bloku LDK AK Nisma të takohen dhe të diskutojnë për hapat që do t'i marrin. Liderët e blokut theksuan se qeveria në largim nuk bën që të shfrytëzojë këtë vakum institucional për të punësuar njerëz në mënyrë të jashtëligjshme. I nominuari i këtij koalicioni për kryeministër të Kosovës Ramush Haradina i tha se deputeti Hashim Thaçi nuk duhet që në këtë kohë të marrë vendime të mëdha në emër të qeverisë. Drejtuesit e koalicionit LDK AK Nisma u takuan sërish. Koalicioni ndërtuar pas përfundimit të zgjedhjeve të 8 qershorit konsideron se duhet të ndalet keq qeverisja dhe punësimi i militantëve partijak, siç than në ditët e fundit të kësaj qeverie. I nominuari për kryeministër nga ky koalicion Ramush Haradinaj tha se deputeti Hashim Thaçi nuk mund të marrë vendime në emër të qeverisë së Kosovës. Kjo kohë po keq përdoret nga qeveria në shkuarje, e cila në fakt merë vendime jo legjitime nga jo datë. Imaginoni, deputeti Thaçi merë vendime në qeveri, shumica e cilave janë tradit ose vazhdimi praktikave edhe korruptive, edhe jo vendime që ndihmojnë jetën e shtetarëve të venit. Ne me këtë rast, duke shprej këtë shqeqim, i bojmë thirje po ashtu, gjithë segmentve, gjithë sektarëve, gjithë stafi civil, që të punojnë përputhje me përgjithësit që kanë. Ne apelojmë dhe i bëjmë apel gjithë administratës shtetërore të kryjë detyrat dhe obligimet e veta ligjore dhe kushtetuese që i ka, të ruajë funksionalitetin e shtetit dhe të shërbejë qytetarëve të cilët kanë nevoje të përditshme, sepse ne gjithë kemi nevoje të përditshme funksionimin e shtetit. Derisa kjo gjendje
të merë rrugën e duhur pas vendimit të gjykatës. Duke e folur për vonesat në konstituimin e institucioneve të Kosovës dhe seancës dëgjimore që pritet të mbahet në gjykatën kushtetuese me 21 gusht, përfaqësuesit e koalicionit thanë se është gjykata ajo që ka kërkuar sqarimin nga deputetët. Seanca dëgjimore është një seancë në cilën ofrohen argumentet, cilat ndoshta nuk lexohen, nuk shifen përmes deklaratave dhe materialit shkruar që ne kemi dorëzuar në gjykatën kushtetuese, sepse nuk mund të shkruhet ose nuk mund të shpjegohet në situatë në cilën deputetët presin 2 orë gjysëm në sallën e kuvendit dhe kryesuesja nuk lejon që të funksionojë dhe të punojë kuvendi. Ajo duhet pasqyrohet me dokumentacion dhe duhet pasqyrohet në mënyrë verbale në gjykatën kushtetuese. Do të mendoj se kjo është pozitive. Ne nuk i kemi kërkuar pezullimin e as në deputetëve, as të pozitës së kryetarit të kuvendit, atë ka kërkuar Partia Demokratike sepse ka dëshiruar që të krijojë një krizë institucionale dhe një vakum institucional. Mirë, po ne kemi treguar gatishmërinë tonë që ne të ofrojmë argumentet. Ne nuk i kemi vendosur këto afate. Ne kishim pas dëshirë që gjykata kushtetuese të merë vendim në një afat më të shkurt kohor. Gjitha këto procedurat janë më të shpejta dhe na vjen keq për këtë gjendje të ktill. Mirë, po ajo që thash, ajo që është në mundësinë tonë është që kohën pas vendimit me i përshpejtu proceset, me ndërtu institucionet në fatin duhur kohor edhe me fillu me veprue për përputhje me kërkesat e jetës qytetarëve tonë. Pas këtij takimi u tha se tash për tash nuk do të ketë takime me lëvizjen vetëvendosje. Negociatat me vetëvendosjen mund të vazhdojnë në fazën e krijimit të qeverisë së re. Mirë po pretendimet e bloku 3 partijak për punësim partijak dhe të jashtë ligjshëm brenda administratës i ka hedhur poshtë qeveria aktuale. Ministri në detyri administratës publike Mahir Jakgjillar tha në një prononcim për televizionin tonë se këto akuza nuk qëndrojnë. Ai bëri të ditur se do të kërkojnë nga sekretari i ministrisë që të nxjerrë në një tabel me të dhëna për të demonstruar punësimet në periudën për të cilën po pretendojnë LDK AK Nisma. Si pas ti, me këtë listë të dhënash statistikore do të argumentojnë dohet pohimi i qeverisë në detyrë se këto deklarata janë vetëm politike. Për të folur për këtë problematik, i ftuar në studio është Avni Arifi, këshilltar kryesor i Ramush Aradinajt. Mirë se erdhët në studion tonë, zoti Arifi. Ju po e akuzoni qeverinë në detyrë për punësim në baza partijake. Ku i mbështetni këto akuza? Keni fakte? U besoj se faktet janë të shumta. Ne fillimisht vlen të them se ne përshëndesim atë që ka thonë Ministri i Administratës Publike se do të jenë transparent dhe do të publikojnë. Nëse do të ndodhë një gjohet tjilë, atëherë me dëvërtet do të shohin. Qëfar ka ndodhë në periudën për cilin po flasëm dhe periudën kjo që ka fillu që para zgjedhjev, ka rritjet të njerëzve që janë punësu me kontratë mbi vepër, ka krim të vendeve të punës ad hoc dhe që faktikisht nuk janë të nevojshëm fare për institucionit e Kosovës. Kem një trend të bartjes së stafit nga stafi politik të ajt civil, pastaj ka forma tjera cilat ne në njërë permanente jemi duke i përcjellur, kurse edhe opinioni publike din se në një mbledhje të qeverisë, 9 sekretarëve permanent dhe 6 drejtorëve të agjencioneve qeveritare i është zgjatë kontrata në një periudhë ku faktikisht nuk ka qenë e domosdoshme, asë nevojshme dhe është pikpyetje e madhe se në çfarë baze ligjore ka ndodhur ajo. A mund të flasim me numra, zoti Arifi, më që pretendoni se ka punësime të jashtëligjshme? Sa mund të jetë ajo shifër e të punësuarve në mënyrën e jashtëligjshme, siç pretendoni? Ne nuk mund të flasim për numra tash, por ne do të flasim për numra pas një periudhe të shkurt kohore, kur do të vjen deri te ndërrimi i qeverisë, atëherë do të publikojmë ndoshta jo edhe emrat, por atë se çka po ndodh, gjithsesi se do ta publikojmë. Dhe më thënë nga stafi politik ata po kalojnë në stafin civil për mos të prekur, për të mos të larguar nga vendet e punës, ndoshta nuk është ky ripunësim, ata vetëm janë në vendet e tyre të punës. Apo si mund të... Si do të duhej kjo të quhej ndryshe, ne cenim të shërbimit civil, sepse ne gjithmonë kemi folur për ato dhe funksionaliteti i shtetit varet nga pansia politike e shërbyesve civil. Dhe nëse ne në shërbimin civil, pak para ndërrimit qeverisë punsoj militant partijak, atëherë ku po i hub kuptimi profesionalizmit dhe pansis politike të shërbyesve civil.
Po, zotë Arifi, ju jeni ankuar apo keni kritikuar edhe për mos funksionim të administratës në bazë të ligjit. Ku isheni ju këto shkelje që po bën në funksionimin e administratës? Ti them një shembull shumë të thjesht, pra, po që përputhet me formën cilën ju po e kërkoni. Vendimet e qeverisë ka qenë praktike që të publikohen në faqen zyrtare të kryeministrit. Në muajin qershor, deri me 30 qershor, janë publikuar vetëm në mënyrë selektive disa vendime, shojmë ka një vendim, në të njëjtën mbledhje marrë disa vendime, por është publikuar vetëm ndonjë vendim që nuk do të shqetësoj opinionin. Kurse, që është bërë kjo? Vetëm ta përfundoj, kurse me 30, që nga data 30 qershorit, asë një vendim nuk është publikuar në faqen zyrtare, apo flasëm për, do me thonë, për 5 javë, asë një vendim nuk është publikuar, për derisa mbledhjet qeverisë në këto 5 javë, ndoshta janë ma shumë se 15 që kanë ndodhë. Shtrohet pyetja, çfarë vendime që janë marrë në ato mbledhjet qeverisë, sepse mbledhjet e qeverisë mbahen për të marrë vendimet qeveritare. Ne nuk e dim çfarë vendime që janë marrë, dhe nëse nuk janë vendime ilegale, atër shtrohet pyetja ku që ndronë arsyeja që qeveria e Kosovës për mbahen për këto vendime. Ne kemë drejt pyesim, qoftë si parti opozitare dhe nëse jo si parti opozitare, ne kemë drejt që të pyesim si qytetarët e Kosovës, çfarë janë vendimet që ka marrë qeveria në 5 javët e fundit. Dhe tek e fundit, ne nuk jemi më opozitë, po jemi shumicë parlamentare e cila do të marrë pushtetin për një periudhë shkurtë kohore dhe duam të dimë se me çfarë situatë do të ballafaqohemi. Një prej këtyre vendimeve të qeverisë është ajo një vendim që peshon rreth 600 milion, bëhet fjalë për autostradën Prishtinë-Hani i Elezit. E përkrahni ju si blok këtë projekt të kësaj autostrade? Duhet ju shpjegoj diçka përpara se të flas për këtë autostradë. Ne mund të bëjmë ndryshime të ndryshme, por bloku i shumicës parlamentare nuk guxon të bëj gabimet që ka bërë Partia Demokratike e Kosovës në vitin 2008 kur e ka marrë pushtetin. Në atë kohë ka qenë një projekt nacional i quajtur Kosova Se dhe kanë qenë të seleksionuar 4 kompani gjigantet më të mëdha botërore të energjisë që të fillojnë punimet në Kosovën Se. Në atë kohë, qeveria tha që tha për shkak të natëve politike edhe individuale, u anullu Kosova Se, dhe tash pas 8 vitesh ne nuk kem ndërtu kapacitetet të reja, por çdo vjet na importojmë rrymë ka 60 milion. Kësa i përket autostradës, po, ne e përkrahim. E përkrahim për shumë arsye, sepse është një projekt që ka fillu ka herë, ka qenë i planifikuar të ndodhë maheret, dhe është në interes qytetarve që të kemi këtë autostradë. Sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë se si janë zhvilluar negociatat e tjera, ato janë zhvilluar në formën si janë zhvilluar, por qeveria arshme do të mbështetë këtë projekt. Po, me 21 gusht, zotë Arifi pritet seanca dëgjimore e gjykatës kushtetuese për seancën konstituive të kuvendit të Kosovës që mbajt me 17 korrik. Çfarë prisni ju nga kjo seancë dëgjimore? Po ne në seancë dëgjimore, më vogla që presim është që për para gjykatësve që do të vendosim për rastin, të prezentojmë në plotni verzionin ton të asaj se qëfar ka ndodhë me 17 korrik në Parlamentin e Kosovës. Dhe besoj se panvarsisht zërave se janë shty për disa javë, besoj se është në interes edhe të Kosovës, po edhe gjithë palve në interes që të dinë verzionin se qëfar ka ndodhë ditë në Parlamentin e Kosovës. Po, qëfar nëse gjykata kushtetuese vendosë në favor të Partisë Demokratike të Kosovës dhe jo në favorin tuaj që ta keni krye parlamentarin? Shë, du të thamë në përgjigjen në një formë pak tjetër se sa që pyetja që e parashtruat. Partia Demokratike e Kosovës ka shkaktu këtë vakum institucional për një drejt që po e kërkon, po kjo drejt asë nuk i takon dhe asë nuk i nevojitet. Nuk i takon sepse nuk ka shumicë parlamentare dhe 82 deputet të kuvendit Kosovës morën vendim që Isa Mustafa. Po qka nëse gjykata do të vendosë ndryshe? Kurse nëse do del ndryshe, nuk ka qka i duhet ajo e drejt Partisë Demokratike të Kosovës, sepse ta ketë drejtën që të zgjedhë kryetarin e kuvendit nuk mjafton në rase nuk i ki shumicën parlamentare. Dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk e ka. Pyetjen tuaj nuk do të ndodhë, andaj nuk do të përgjigjem ndryshe, përveç se nuk do të ndodhë, sepse asë nuk i takon... Apo aludani këtë rast në zgjedhje të reja? Asë nuk i takon, asë nuk do të merë. A do të ishte mirë që Kosova të ketë prapë zgjedhje? Kosova është mirë që të mos ketë vazhdimësi të qeverisjes Thaçi. Do të ishte fatale për Kosovën. Po,
Po përgjedhjen, nëse kjo situatë është komplikuar kaq shumë, flasim, a mund të jetë opsion për sërritja e zgjedhjeve që sërish të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme? Unë besoj se do të ishte gabim për Kosovën, që vetëm për shkak të asaj se kryeministri aktual e don edhe një mandat të shkohet edhe një herë në zgjedhje. Dhe një qeveri teknike, sa mund të ishte? Qeveri teknike, qeveri gjër, nuk ka unë mik mo. Në qenë se nuk ka unë mik, nuk ka asë qeveri teknike, asë nuk do të ketë qeveri të gjërë që përthuat. Pra atëherë, mbesim të apresim vendimin e kushtetuesës. Faleminderit, zotja Rivi Qeshit, në studion tonë për këtë bashkëbisedem. Protesta e kandidatëve për regjistrim në Fakultetin e Mjekësisë para rektoratit të Universitetit të Prishtinës ende pa filluar mirë përfundoi. Me të mbledhur në obor, protestuesit i ftojnë në takim ushtruesit detyrës së rektorit Anton Berisha. Në takim u dakorduan që testet e tyre të shqyrtohen veç e veç. Rreth 30 kandidat për regjistrim në Fakultetin e Mjekësisë u mblodhën në oborrin e rektoratit të Universitetit të Prishtinës për të protestuar kundër ecurisë së testit pranues. Në këtë protest morën pjesë edhe prindërit e tyre. Jam prindi i Anita Kasumit. Këtë rast Anita Kasumi ka psu dëm për i këti testit. Ata kur e kanë shqyrtu ditën e ankesës që e patëm, kem na dy prind morën pjesë, 10 vetën komision, as që dëshin me pranu. E në fund, kër ja kanë këthy përgjigjen, është këthy që është dëmtume nga këto pytje, po nuk ja kanë ngrit pit. E më ngrit pikt, jo ka lënë numin e 114 vatjet pranum. Me të mbledhur në oborin e rektoratit, drejtuesit e Universitetit të Prishtinës iftua një pjesë të rinjeve për të mbajtur një takim me ushtruesin e detyrës e rektorit Anton Berishajn. Pas takimit, protestuesit konfirmuan se kanë rënë ujdi për të zgjidhur këtë problem. Thanë se protest nuk do të ketë derisa komisioni të shqyrtoj këto kërkesa. Në kitë ata studentë që kanë pas dëme, dhe me thonë pri gabimeve të re, kam uri shqyrtu prap, edhe qata studentë që kanë pas dëme, dhe të pikët se cilit që më ndohë që ka buhe drejtë, me thonë kam një shtu pikët edhe pranu. Parlamenti studentëve pjese komisionit për shqyrtimin e testit pranues, ta se përkrojnë këta të rinjët dhe do të insistojnë që askush të mos privohet nga e drejta për të qenë student, pasi që tashmë është vërtetuar që ka pasur gabime në pyetjet e testit pranues. Është e pranoj edhe rektorin mbledhje me student, që ka pas pyetje gabim dhe komisioni për mom të ekspertëve të kimisë, do e shqyrtoj edhe njëherë dhe se cili student që i ka bërë që të pyetje gabim, do të pranohet në Fakultetin e Mjekësisë. Pas takimit, u prononcua dhe ushtruesi i detyrës së rektorit të Universitetit të Prishtinës, Anton Berishaj. Ai tha se për një kohë të shkurtër, komisioni do të shqyrtoj këto ankesa. Imja ka qenë që të reflektoj në këtë mënyrë, në mënyrë që kur kush, absolutisht, as njerit, mos mbetet jashtë listës së pranuarve, me fajin tonë. Por përderisa ai ishte duke dhënë deklaratën, i erdhën disa mysafir të paftuar. Po dash më na lajmërua. Nuk e di. Ja, ju lutem, nuk kemi nevojë për polici këtu. Ne as dash më na lajmërua. Unë jam rektor këtu në shtëpië. Kurdhoni. Ne nuk kemi lajmëruar për plan operativ. Kurdhoni. Unë këtu jam me studentët e mi edhe me kandidatët të cilët kanë. Ju lutem, s'ka nevojë polici këtu. Unë nuk kam rrezikum, institucioni nuk ashtu rrezikum, kush ka thënë, nuk ka thënë gabim. Berisha i bëri të ditur se nuk ka mundësi që të rritet numri studentëve në Fakultetin e Mjekësisë pasi që sipas tij për këtë vendos Ministria e Arsimit dhe jo Rektorati. Universiteti i Prishtinës ka lidhë sot marrëveshje edhe me një organizatë tjetër. Në fakt është arritur një memorandum bashkëpunimi ndërmjet të Qendrës Kinematografike të Kosovës dhe Universitetit Hasan Prishtina. Qëllimi i këtij pakti është mbështetja financiare e studentëve të Fakultetit të Arteve të Universitetit të Prishtinës në prodhimin e filmave të diplomës. Si pikë tjetër e këtij memorandumi është edhe angazhimi i studentëve të Fakultetit të Arteve në projekte të cilat i subvencionon Qendra Kinematografike e Kosovës. 10 të rinj nga Kosova do të dërgohen për aftësim profesional në Turqi. Kështu është marrë vesh zëvendës Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në detyrë Nehat Mustafa me konsulin e nderit në Bursat të Turqisë dhe biznesmenin me prejardhje nga Kosova Fahreddin Gylener. Me qëllim të avancimit profesional të rinj me kosovarë që kanë mbaruar shkollimin në shkolla teknike, u arrit marrëveshja që nga muaj i ardhshëm të dërgohen në bursat e Turqisë 20 të rinj për të kryer trajnimi praktik për 6 muaj. Kompania Air Metal që drejtohet nga një kosovar Fahreddin Gylener do të mbështesë këtë projekt.
U pajtuam që të vazhdojmë traditën për aftësimin profesional të tyrimve nga Kosova që kanë mbaruar shkolla teknike. Tash organizimi i praktikës profesionale do të bëhet me institucionet arsimore të Kosovës pikërisht nga Ministria e Arsimit. Deri tash në bursa janë trajnuara 10 tyrim kosovar në fushën e elektroteknikës dhe teknologjisë informative. Do të cilë makina për ata që kryen aftësimin profesional. Do të fillojmë me një shkollë të vogël e më pastaj edhe me një fabrik, por esenciale është kuadri përgatitur mirë. Zyvendësministri në detyrë Nahat Mustafa i ofroi mbështetje afarisit nga bursa një herë konsulenderi i Kosovës Faredin Gyliner. Treguan nga dëshmërinë në mënyrë që grupet e tëra të rinjeve tonë të kenë mundësi që të shkojnë për 5-6 muaj, të ndjekin kurset e tjera të ndryshme të aftësimit profesional në njërën prej qendrave që e kanë në bursë, një qendrë e cila është edhe licencuar dhe akredituar nga institucionet të ndryshme evropiane dhe diplomat të cilës janë valide në për gjithë vendet e Evropës. Që ato që ne merrem obligimet tona në mënyrë që të bëjmë vërtet për zgjedhjen më të mirë dhe t'ju tregojmë të rinjve se cili është interesi i tyre në mënyrë që ata të shkojnë dhe të përgatiten në aspektin profesional. Kohë më parë në kompaninë Ermetal të bursës kanë përfunduar kursin 2 muajor për rrapërcepsin 20 vajza nga Kosova, 10 prej tyre nga Voshtria. Afarisi Gyliner do të sjellë në Voshtri makina dhe material për tekstil që këto vajza të fillojnë menjëherë me punë. Në këtë kurs të rrapërcepsisë ka qenë përfituese edhe komuna e Kamenicës dhe Mitrovicës. Ministri në detyrë i zhvillimit ekonomik Fadil Ismaili ka diskutuar me përfaqësuesit e zyrës së regulatorit për energji për sigurimin e furnizimit me energji elektrike të konsumatorëve për periudhën e ardhshme, konkretisht gjatë dimrit. Në takim u theksua se prioritet është siguria e furnizimit me energji për konsumatorët me impakt minimal në tarifa. U bë ditur se ZRE ka pranuar kërkesat nga operatorët dhe të njëjtat do të shqyrtohen në bazë të rregullave të saj ku deri në fund të muajit gusht të këtij viti pritet që ZRE të dalë me skenarat e mundshëm të zgjidhjes. Zhvillimet në kulturë sjell kolegu Lorek Bakia. Regjisorët e vendeve të ndryshme janë bërë bashkë që të shpëtojnë shiritin filmik, i cili është në prag të shuarjes për shkak të përdorimit të teknologjisë moderne. Edhe në Kosovë, ndikimi i teknologjisë digjitale ka shtyrë shumë regjisorë që të lënë anash shiritin filmik. As kinemat moderne më nuk i shfaqin filmat me projektor, por në mënyrë digjitale, dhe kjo shtron pyetjen, apo i vjen fundi epokës së shiritit filmik. Koha shiriti filmik duket se po perendon. Teknologjia po e zëvendëson atë. Sot, rallë ndonjë regjisore përdor shiritin 35 mm. Por, kur bëhet fjalë për të ardhmën e shiritit filmik, kineastët janë të ndarë. Disa mendojnë se 35 mm-shit nuk do t'i humbë vlera asnjëherë. E disa të tjerë janë të mendimit se shiriti filmik po numëron ditët e fundit. Kështu, drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës, Arben Zharku, është i mendimit se koha e shiritit filmik po perëndon. Për faktin se sipër nga teknologjia, domethënë kamerat filmike që janë zaventsuar me ato digjitale, po edhe për projekcion tashmë edhe kinemat nuk marrin filma që janë shirit filmik. Por ndryshe mendon drejtori i fotografisë Shukri Kaçaniku. Sipas tij, sado që të avancohet teknologjia, shiriti filmik asnjëherë nuk do të shuhet. Projektet që xhirohen në film ruhen në arkiv edhe ato mund të ruhen deri në 500 vjet. Kurse fotografia digjitale, nëse jetë vetëm digital, formatin digital nuk ka ndonjë perspektivë 10-20 vjet. E regjisori kosovari, i cili gjatë karrierës së tij ka xhiruar 90% të filmave me shirit filmik, Ekrem Kryeziu, ka mendim më të balancuar kur bëhet fjalë për betejën ndërmjet teknologjisë dhe shiritit filmik. Sipas tij, teknologjia digjitale, sikurse shiriti filmik, kanë vlerë të barabartë. Në kohën e sotme, çdo gjë është digitalizuar. Edhe shiriti filmik është digitalizuar dhe kjo i mundson faktikisht njerëzve që merren me film dhe ta gjirojnë në vendet të ndryshme ku nuk ka mund të shkojnë teknologjia e rand e kinematografisë. Dhe shumë normale që të bëhet një gjë e tillë. E regjisori i ri Besim Ugzmajli, i cili filmat e tij ka realizuar me teknikë digjitale, është i mendimit se teknologjia moderne është më e lirë si dhe më tërë punohet më lehtë.
Prandaj, si pas ti, teknologjia e sfidon shiritin filmik. Shumë të shpejt kom ndodhë kjo zavendësimi shirit filmik nga digitalizimi i punimit filmit, edhe më në që është një proces normal. Historia e filmit dhe shiritit filmik ka filluar në vitin 1895, atër kur edhe vëllezrit Lumière kanë realizuar filmin e parë. Ndërsa sot në vitin 2014, shumica regjisorëve të njohur botror gjirojnë kryesisht me teknologji digitale. Diventin ton nesër parashihet që në pjesën e parë të ditës të bie shi, temperatura ndërkaq do të arrijë deri në 24 gradë Celsius. Në Prishtinë nesër mot me shi, temperatura maksimale 22, minimale 16, ajtën gjithashtu parashihet të ketë të rreshura të shiut, cilat do të vazhdojnë edhe të premten, ndërka që të shtunën dhe të dielet, pritet të ketë një mot të ngrohtë me diel me temperatura deri në 30 gradë Celsius edhe në territorin e Shqipërisë. Parashihet që të bie shi, ndërka që ku pas kohë do të jetë edhe nxehtë temperatura deri në 36 gradë Celsius. Dishni pra temperaturat e në vendet të tjera të rajonit dhe të Evropës. Faleminderit që ndoqët magazinën tonë informative 21 Live News, mirëmbëjtje.